Sajmir Patush është pezulluar për 4 ndeshjet e radhës dhe është gjobitur me 20.000 lekë, pasi ka goditur një futbollist lushnjar gjatë takimit Lushnja-Tirana. Ky është vendimi i marrë nga Komisioni i Disiplinës pranë Federatës Shqiptare të Futbollit, pasi ka shqyrtuar relacionet dhe provat e nevojshme, ku ka konstatuar fajin e futbollistit. Por me vendimin nuk bie dakord klubi i Bardhë Blu, sipas sekretarit Shkëlqim Muça, dënimi vjen i papritur për ta. Nuk jemi shumë të bindur për të vendim, mund të themi që mund të jetë edhe i qëllimshëm, ndoshta nga i presion edhe i Lushnjës, por mendoj që nuk është një vendim i drejtë. Federata pretendon që është para kaset filmike, në qofë se Lushnja pas asjeti një kaset filmike, si që më kanë thënë, në qofë se do e shofim kaset që është bërë gjesti, edhe ne dojemi dakord. Mund të dënëm dhe ne si klub. Tirana do të apeloj vendimin e marrë nga Komisioni i Disiplinës, ndërkohë skuadra ka zhvilluar të mërkurën një seancë stërvitore 120 minutëshe me karakter taktik. Në stërvitje ka munguar italiani Muzaki, i larguar drejt vendlindjes për arsye familjare. Së bashku me Bardhë Blut, është stërvitur sulmuesi Ansia Golli, i cili aktualisht është një futbolisti në Ushatel Xamax. Ish sulmuesi i Tiranës viziton kryeqytetin duke përfituar nga pauza 45 ditore e kampionatit zviceran.